Do të flasim për procesin e vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve, reformën në drejtësi, por gjithashtu edhe nismën propozimin më të fundit të opozitës Vettingu në politik. Dua t'ju uroj mirëseardhjen zotit Afrim Krasniqi, politolog, njëkohësisht drejtor I Institutit Studimeve Politike. Mirë se erdhët. Drejt. Po të I referohemi të dhënave zyrtare të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, nga 54 gjyqtarë dhe prokuror primar nga cilët nisi procesi I vettingut, 25 janë shkarkuar nga KPK-ja, 27 janë konfirmuar, ka pasur gjithashtu edhe 7 ankimime. Duket si një numër I lartë ankimimesh. A flet kjo për një besueshmëri të procesit të vlerësimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve? Së pari ka rëndësi që procesi vettingut po jep rezultatet e para dhe të gjithë e parandojmë që skena që ne kemi parë ku individ me shumë pushtet dhe të paprekshëm dhe deri diku të ndarë nga shoqëria në atë lloj luksin e jetës tyre, ne pam që u përballen me drejtësinë dhe një pjesë e tyre janë larguar nga sistemi. Dhe ky është zhvillim pozitiv dhe tregus që reforma mund të jap efekte nëse ka vullnet qartë për të shkuar deri në fund. Së dyti, reforma në drejtësi vonoi shumë si proces. Nga viti 2016 kur u bën ndryshimet kushtetuese dhe deri tani ne do të kishim hesur shumë më përpara me procesin e vettingut. Edhe struktura përkatëse e cila u ngrit vitin e kaluar pas krizës politike është evonuar në afatet ligjore për ecurinë e vettingut, sepse nëse ne marrim 5 vjet mandat dhe nëse ecim me këtë ritëm që kemi sot nga 70-80 raste në vit, ne do arrijmë bëjmë vetëm gjysmën e numrit antarëve të vettingut që do duhet të trajtohesh në gjithë sistemin e drejtësisë. Dhe së treti, kemi një lloj problematike që është profesionale. Deri tani ne kemi parë që individ përgjigjen kryesisht për pasurinë e tyre. Nuk kemi parë ende asnjë individ të shkarkohet se është I paaftë profesionalisht, apo individ të cilët përfitojnë nga I neni I famshëm që të kenë nevojë për një kualifikim një vjeçar pranë shkollës magjistraturës. Do thotë është përqendruar tërësisht tek pasuria. Ky është gjë pozitive nëse kjo mjafton, por publiku pret diçka tjetër. Pret që të ketë edhe një vlerësim thelbësor të dosjeve përkatëse përpara nëse këta individ janë të aftë, qoftë këta që kanë kaluar, dhe e dyta për të parë me çfarë do zëvendësohen. Dhe gjithë procesi është një lloj efekti domino, që nëse një palë nuk e respekton afatin ose detyrimin e vet, procesi bllokohet. Dhe ne sot praktikisht në aspektin e funksionimit të institucioneve kemi një proces bllokuar. Sepse gjykata kushtetuese nuk është në funksionet e saj, gjykata e lartë po ashtu, dhe kemi një lloj procesi të vonuar edhe në KLP për përvazhduar pastaj me strukturën e Këshillit Lartë të Mërërisë Drejtësi, Këshillit të Mërërisë Drejtësi I cili do duhet që javën e parë dhjetorit të jetë funksional dhe të hedhë shortin për kandidaturat e reja. Keni besim se brenda muajit dhjetor do të nisë kedi të funksionojë? Teorikisht ekzistojnë të gjithë mekanizma për të arritur afatet e ngelura që kemi sot në dispozicion për të kapur përsëri krizën. Por gjithçka do varet nga një lloj vullneti politik. Për shembull, në dallim nga viti I kaluar, ne shohim që nuk ka me komunikim midis aktorëve politik për të përmbushur detyrat kushtetuese dhe përgjetur zgjidhje nëse ka ngresh politik. Çështja e shkollës magjistraturës apo një sër problematikash tjera do duhet ishin trajtuar nga aktorët kryesorë politik dhe do duhet ishte një lloj zgjedhje konsensuale midis atyre që ndryshuan kushtetutën në vitin 2016. Edhe ngritja e komisionit parlamentar posaçëm I cili do duhet bëj koordinimin e aktivitetit dhe mbikëqyrjen është vonuar rreth një vit e gjysmë dhe aktualisht janë ngritur pjesa më e madhe antarëve, por nuk është bërë ende funksional. E gjithë kjo periudhë dhe kjo strukturë do duhet ishte përdorur nga aktorët politik. Ne kemi pas zhvillime pozitive periudhën e fundit. Për shembull, opozita në platformën që bëri për zgjedhje ne pam për herë të parë ju referua strukturës së pakut Byros së Hetimit. Do thotë ka një lloj korrektimi qendrimit të saj në raport me reformën e drejtësisë. Dhe ky lloj momenti do duhet I shfrytëzuar për shkuar më të thellë, për të negociuar dhe për gjetur pika kontakti dhe pika emergjencë ku të dilet nga situata. Dhe së dyti do duhet kishte një vullnet politik në nivelin e mazherancës në mënyrë që s'pari të realizonte të gjitha kërkesat të strukturave vettingut, sepse ne e dimë që edhe vendosja atyre sot është tranzicion edhe struktura, personeli, buxheti, ekspertët, I gjithë stafi ka nevojë për trajnim, ka nevojë për trajtim më profesional e tjere, gjë që është vonuar, dhe së dyti për të vetë përmbajtur, sepse në momentin që nuk ke gjykatë kushtetuese, nuk mund të marrësh nisma, dukshëm antikushtetuese të cilat është vendosin prioritet në reformës drejtësi, tek një prioritet tjetër I politikës ditës. Komisioni I Pavarur I Kualifikimit ju e theksuat që ka vrejtur probleme sa I përket verifikimit të pasurisë të gjyqtarëve dhe prokurorëve, por në fakt, ndjesë, ILDKPI-ja ka funksionuar prej vitesh. Megjithatë nuk kemi parë penalizime për gjyqtar apo prokuror, qoftë edhe për politikanët, përveç disa gjobave. A mos ndoshta duhet të rivlerësuar puna e këtij institucioni? Unë mendoj që janë 4-5 institucione zyrtare të cilat dështuhan në këtë proces dhe procesi vettingu në drejtësi tregoi që ata nuk e kanë kryer detyrën ligjore dhe kushtetuese.
është jo vetëm struktura e deklarimit pasurive, cila ka qenë eksperimentale. Në mënyrë vazhdueshme i kemi ndryshuar kompetencat, i kemi ndryshuar mekanizmat dhe pikat e referencës, dhe në historinë e vet nuk ka asnjë zyrtar të lartë në Shqipëri të përballë me drejtësinë e provuar si njëri korruptuar ose me asetet pa rregulla të deklaruara, dhe ku në një vend ku ne kemi elitën politike më të korruptuar ndoshta në rajon. Kështu që nga ky moment tregon që ka humbur kredencialet për qenë pikë reference. Elementet që struktura e Vettingu ka gjetur në deklarimet e tyre do duhet kishin qenë element lehtësisht konstatueshëm që në deklarimet paraprake në vite. Por nga ana tjetër kemi dhe struktura të tjera. Kemi strukturat e hetimit tatimor, kemi strukturat e hipotekave, kemi strukturat e kontrollit brendshëm, shërbimit kontrollit brendshëm, dhe struktura të tjera drejtërisë të klasifikimit të informacion klasifikuar, të cilat tregon që nuk e kanë kryer këtë funksion. Po përse nuk e kanë kryer? Se kanë kryer sepse është thjesht fare, sepse ato kanë qenë pjesë e sistemit, pjesë e problemit. Kanë qenë pjesë e klientelës politike, përzgjedhjes politike, dhe ndoshta ka pasur edhe mungesë kuraje prej tyre për të marrë përsipër një detyrë e cila mund të rrezikonte vendin e punës. Në momentin që hyri faktori ndërkombëtar dhe dha garanci që këtu ka përkrahje midis Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës, të njëjtin individ ofruan informacionin që nuk i kanë ofruar më përpara dhe lehtësuan procesin e Vettingut. Dhe ky është një lloj leksioni që ne do duhet ta merrnim dhe nuk e kemi marrë, sepse ne nuk shohim që parlamenti ose struktura përgjegjëse ta analizojnë ku kemi gabuar dhe çfarë duhet përmirësuar, por gjithë marrin si numra, si emra, rendin pas detajeve të vogla dhe praktikisht në gjuhën politike tregojnë që nuk e duan realisht reformën drejtësi dhe deri diku ndjen kërcënuar, sepse pas reformën drejtësi mund të ketë nesër një strukturë të njëjtë ose një proces të njëjtë gati midis deklarimeve politikanëve në vite për pasurinë e tyre dhe mundësisë hetimit të tyre. Po është normale që këto institucione të qëndrojnë kështu duke mos funksionuar, duke u paguar me taksat e qytetarëve? Ne jemi në vend tranzicion, kështu që ato janë institucionet e reja. Kur u krijuan atë kohë quhen risi, por nëse ne krahasojmë modelin tonë me modelin rumun, modelin kroat dhe modelet tjera, ne jemi të vënuar gati me një tegat në gjithë procesin e Vettingut dhe procesit të reformave të mëdha. Kështu që ishte një lloj periudhe eksperimentale. Problemi që është sot është që ne duhet fitojmë të kohë të kumbur se i kemi këto informacione dhe qoftë edhe kjo periudha 3 mujore Vettingut e cila pati masive shkarkime të individu ose largime ose kalime në nivelin e dytë për gjykim, do duhet kishte reflektare, do duhet ishte reflektare për të ndryshuar dhe ata sjelljen e tyre. Nuk ka ndodhur. Duket sikur sistemi po funksionon vetëm ku ndërkombëtarët janë pranishëm. Dhe kjo është ajo që dëmton, sepse qytetarët i është dhënë një pritshmëri krejt tjetër. Është reforma në drejtësi do ketë rezultate të shpejta, të sigurta, të gjithë zyrtarët e tjerë. Po qytetarët shohin si është e mundur që shkelen afatet, si është e mundur që dalin pengesa gjatë rrugës, si është e mundur që nuk janë parashikuar nga ligjvendësi kur u bën ndryshimet kushtetuese, si është e mundur që individ që dalin përbetohen për reformën në drejtësi nuk japin votën, nuk japin miratimin për të kapërcyer krizat politike që lidhen me reformën, dhe si është e mundur që zyrtarët ende tani pavarësisht se largohen nga sistemi shkojnë në shtëpinë e tyre, asnjë prej tyre nuk përgjigjet përpara ligjit për shkeljen e ligjit në vite. Çfarë duhet të ndodhte në fakt? Prokuroria speciale do duhet të niste hetimet, e cila ende nuk është krijuar? Në momentin që u krijua faza e parë e Vettingut, do duhet që një orë më parë të gjithë vëmendja të ishte jo për gjykatë lartë kushtetuese dhe strukturat e larta drejtuese në vend, por do duhet ishte vetëm në fokusin e Këshillit Lartë të Drejtësisë, në KLG-s dhe KLP-s, në mënyrë që të ngrihen strukturat, sepse pa ato kemi të pamundur shkojmë tek SPAK-u dhe strukturat e tjera. Në momentin që ne do ngrinim strukturat, atëherë do ishte më lehtë për të parë gjithë procesin, por e them me fjalë thjesht. Nëse ne nisëm nga lartë dhe na ngelen bosh një numër i madh postesh edhe ndodhin skandale siç ndodhi me antarin e gjykatës i cili rezultoi edhe i dënuar në një vend tjetër, do thotë ne nuk kemi shkuar ende tek gjyqtari dhe prokurori që ka për ditë kontakt me qytetarin, ta i nivelit vogël. Dhe me këtë ritëm mund të ndodhë që ne shkojmë pas 3-4 vjeç, kur ata praktikisht do ta kenë bërë dëmin nëse ata janë individë të cilët janë të korruptuar ose të papa për ta bërë detyrën. I gjithë ky proces do duhet kishte një kaje krejt tjetër dhe nëse struktura e Vettingu kërkonte asistencë, le t'ia afronim çdo lloj asistencë të mundshme, që ta kryejë mandatin brenda 5 viteve me pritshmërinë e madhe publike. Nuk ka ndodhur. Dhe nga ana tjetër, reforma në drejtësi është konsideruar një lloj qeshje elitash. Domethënë, njerëzit që e njohin realisht reformën në drejtësi janë vetëm numri i vogël i qytetarëve në Tiranë që merren me institucione ndërkombëtare, me shoqëri civile, me politikë dhe individ të caktuar drejtësisht që kanë interes e tjerë. Shumica e qytetarëve dhe shoqërisë nuk i kanë informacionet dhe ata kanë marrë mirëqenë si paketë duke shpresuar që është arritur një lloj ndryshimin mentalitet nga votimi i korrikut vitit 2016, gjë që tregon që nuk ka ndodhur. Ka një diferencë midis shumë të thellë midis asaj çfarë
premton reforma, asaj çfarë din qytetarët dhe asaj çfarë politika është në gjendje t'u afrojë qytetarëve. Të gjithë në fakt qytetarët kanë pritshmëri të larta, ju e thatë për reformën në drejtësi, por nisur edhe nga këto të dhënat që janë bërë zyrtare, nga numri i të larguarve, nga detyra të shkarkuarve më sakt. A rrezikojmë që të mbetemi pa profesionist nëse edhe është në gërç edhe pjesa tjetër për magjistratët? Numerikisht ne mund të krijojmë një lloj periudhe tranzicioni e cila të jetë problematike për plotësimin, por kush do jetë problemi kryesor që ne do kemi vit në ardhshëm? Do jetë mungesa e vullnetit të individëve për konkuruar për poste, qoftë edhe për nivelin e parë për të kaluar në apel. Sepse kjo lloj përvojë deri tanishme tregoi që individët që konkuruan për poste ishin objektet para të vettingut. Nëse individi nuk konkuron për poste, nuk i vjen rradha. Që do vi rradha mas 3-4 vitesh. Dhe individët tani janë prirur të mos rrezikojnë me, të mos bëhen objekt publik dhe deri diku të largohen kësaj periudhës ku edhe shoqëria është e prirur për gjetur viktima. Dhe pas çdo lloji detaji të vogël në deklarim pasuria apo një natyrë janë gati për të kërkuar viktimën. Në fakt ne do duhet të kishim krijuar një standard dhe vendimet e deri tanishme të KLP-s nuk e kanë krijuar dot një standard referues që themi që ky është standardi me cilin janë reaguar, po kemi pas raste të kundërta, edhe të interpretueshme. Prandaj kemi edhe ankimime. Dhe problemi është që çfarë do ndodh pas nivelit 2. Do kemi ankimime në Strasburg dhe mjafton që një qeshje Shqipëria ta humbas Strasburg dhe ne paguajmë një kosto financiare shumë të madhe se gjithë procesi Vettingu deri tanishëm. Dhe që të mos ndodhin kjo gjë, do duhet që të kishte edhe në momentin aktual ulje të palëve në tryezë dhe gjetje të rrugëve të mundshme. Dhe kush janë rrugët? Një zgjidhje urgjente për shkollën e magjistraturës. Nëse ka dilema për shkollën, le të nëshohet bordi drejtues. Le të ketë kontroll ndërkombëtar, le të ketë një praktikë të re. Le të hapim shkollën e magjistraturës edhe për studentët që vinë nga shqiptarë që studiojnë jashtë shtetit. Ta bëjmë më efektive. Le të bëjmë një numër më progresiv, jo 25, jo 50, jo 100, po ndoshta diçka të mesme. Në mënyrë që procesi të vijojë dhe të ketë garanci që këta të rinë e treja në moshën pas 3 vitesh, në moshën 25-20 vjeçare, do arrijnë të jenë gatshëm për të hyrë në sistem, për të zëvendësuar këta që janë sot dhe për të garantuar qytetarët që dosjet e tyre nuk do kalben në arkivat e gjykatës dhe gjykatës kushtetuese. Kjo është detyra politikanëve, nuk është detyra e gjyqtarëve. Gjyqtarët tani janë deri diku në pritje të letrës dhe në pritje të procesit. Një lloj përpjekje publike, qoftë edhe palës amerikane apo individëve dhe institucioneve të ndryshme për të nxitur konkurimin, nuk vlen përderisa nuk krijohet një klimë plot besimi dhe një qartësi qoftë edhe individëve që nëse shkarkohen janë shkarkuar me drejt për të bindur që ka ndodhur kjo gjë me drejt ose për të bindur që procesi është jashtëzakonisht transparent. Gjë që deri tani në tërësi ka funksionuar, por nuk ka garanci që procesi është tërësisht në nivelet e duhura. Dhe paralelisht me procesin e vettingut të prokurorëve dhe gjyqtarëve, i cili ju e thatë dhe vetë që nuk po ecën me ritmet e duhura, Partia Demokratike kërkon të bëjë vettingun në politikë, si thua një autovetting. Sa mundësi reale ka që të ndodhë kjo gjë? Teorikisht është e lidhur. Atë çfarë ne tham, nuk mund të t'i thuash qytetarë mund të largojë gjyqtarët e prokurorit e qytetit periferik Shqipërisë, por nuk do prek politikanë që janë në Tiranë dhe që drejtojnë, kanë drejtuar dhe drejtësinë dhe kanë drejtuar shtetin shqiptar në vite. Aq më tepër kur pasuria e politikanëve në kushtet e Shqipërisë ndoshta është shumë më e larë se pjesës më madhe e gjyqtarëve e prokurorëve. Kështu që në të rrethana do duhet kishte një zgjidhje, por problemi është mbi vendosja dhe problemi mekanizmi për shkuar të zgjidhja. A do i besojmë strukturës së SPAK-ut, e cila deri diku nuk bazohet në ankesat qytetare ndaj individëve ose në short ndaj individëve. Ajo merret me raste konkrete të denoncimeve dhe mund të ndodhë që askush nuk i denonson politikën saktuar dhe ata ngelin pa trajtuar nga SPAK-u. Apo duhet gjejmë një mekanizëm të ndërmjetëm. Dhe unë mendoj që në këtë lloj dileme ka mekanizma të ndërmjetëm që mund të na çojnë në atë pikë. Unë personalisht nuk jam tifoz që në kushtetutën e Shqipërisë të fusim me mërtime kriminal e tjere, sepse është kushtetuta e Shqipërisë dhe fëmijët tanë do na qeshin në të ardhmen kur thonë që ky brez arriti deri atje sa të fut diçka në kushtetutë që se ka si kushtetutë në botë. Por duhet të ketë vullnet politik dhe për këtë mund të ketë vullnet politik, por zgjidhja. Problemi është që në kushtet aktuale askush nuk po mendon për zgjidhje. Parlamenti nuk po kryen detyrën e vet në aspektin e reformës drejtësi dhe reformës politik. Institucionet janë tërësisht në një lloj amullie të plot dhe secila palë kërkon për ta kaluar përgjegjësinë të tjetrit. Aktorët ndërkombëtar janë pas tradicioni për shkak se u ndryshuan ambasadorët kryesor dhe Bashkimi Evropian që pran qershor diçka për Shqipërinë na ka caktuar detyrë shtëpie dhe ne ende nuk i kemi lezuar, jo më të fillojmë për të zbatuar. Dhe për shkak të zhvillimit të vogla të ditës që ndodhin nga mizaskena që krijohen, të gjithë merren me çështje të tjera, me ato që na dalin çdo javë dhe harrojnë që është prioritar, atë që është prioritare. Në këtë rast do duhet kishte një rol më të madh ndoshta edhe strukturat e brendshme, përfshi dhe presidenti i Republikës, përfshi dhe parlamenti në seancë posaçme,
përfshi dhe aktorët e tjerë institucional që t'i ftojnë partitë politike dhe Do të duhet këta të ndërmarrin këto nisma për të ulur qoftë edhe në tryeza? Çdo vend tjetër kështu i ka kaluar. Nuk ka formula magjike se mund të kalohen. Në rastin institucional është lehtë, do presin Komisionin e Venecia, çfarë do thotë dhe pastaj do kalohet, por kjo nuk është zgjidhje aritmetike 1+1. Kjo është një lloj çështje që lidhet me vullnetin politik dhe lidhet me vizionin që kanë liderit për Shqipërinë. Nëse ata kanë vërtet një përkupim dhe një vizion, zgjidhja është për 5 minuta në tavolinë. Faleminderit zoti Krasniqi për këtë intervistë. Kënaqësi, faleminderit.